Dalin detajet e reja nga ngjarja ku mbetën të vrarë dy vëllezërit Oldashi. Burimet bëjnë me di se në vendin e ngjarjes janë gjetur gëzhojat. Viktimat janë qelluar me armë në kokë dhe në gjoks. Dyshimet janë që ata janë ekzekutuar pikërisht tek ai vend për shkak edhe të terrenit në mes të arrave dhe banesave. Sipas informacioneve deri më tani, Andrea Oldashi, 33 vjeç, ka qenë me precedent penal pasi ka qenë edhe i dënuar për vjedhje. Në 2018-ën ka dalë nga burgu, ndërsa vllai Martin Oldashi s'ka pasur precedent penal. Lidhur me ngjarjen krahas policisë së Korçës dhe komisariateve maliqe Pogradec, ato po hetohen edhe nga krimet e rënda të Tiranës. Burimet siguruara bëjnë me di se vëllezërit Andrea dhe Martin Oldashi, me datë 7 dhjetor, kur mendohet të ketë ndodhur edhe vrasja, një telefonati i kanë nxjerrë ata nga shtëpia. Po, për këtë, policia sipas burimeve të siguruara ka sekuestruar disa telefona, përfshirë edhe ato të njohurve të tyre. Gjithmonë, sipas të njëjtave burime, mendohet se vëllezërit janë marrë në një makinë me të cilën kanë udhëtuar deri tek vendi i ngjarjes, aty ku mendohet se edhe janë ekzekutuar. E gjitha kjo skemë për grupin e hetimit lidhet me gëzhojat e gjetura në vendin e ngjarjes. Deri tani, nuk ka një pistë të fortë që mund të çojë grupin hetimor tek motivi si dhe tek autorët e këtij krimi makabër. Policia aktualisht ka shoqëruar disa persona nga Pogradeci dhe Maliqi, por deri tani grupi i hetimit nuk ka shkuar dot tek autorët e vërtetë.